Shpërndarja pensioneve në fillimin dhe në mesin e muajt pranë postës Koplik posjedh një dyndje të pensionistëve pranë sportelit të godinës së postës shqiptare. Kanë qenë një grup pensionistësh që vonesën e shpërndarjes së pensionit kanë vendosur ta përcjellin nëpërmjet medjave. Unë kam marrë pensionin. Dikush thotë s'ka lekt, dikush s'ka ndarë lo. Dita shkon në rrimi të plec jena, mërzitëna e flasmi fjallë, s'na duhet gjo me fullat fjallë, po e flasmi se duhet me fullë. Pa ne u lutenimi, kur dhim të mas në vanoni, pëse për në vanoni për lekt? Lekt një këna, në thomë që një këna gati, këtu zemë gjonë, zdi gjonë, se kujmi i medin qafta shi. Këta thonë s'këna lekt a lo, kur dhim koha, edhe ne në vanoni këtu. Ta që falimi njerës me jush që në njepni, por a mo, mirë ke me kënë mas më në vanua. Me këto pensionet si pak i këna, në datat saktuar me s'navin, në bojnë me usilë, i kështu i shala, ta po regulojnë dhe punë, se nështë s'kena kohë mua këtu, i ja me marë pensionin. Ka i thëmë, pësheveria e këtat petetes menojnë për pensionistat, që e kena punë keqë. Pensionet na i bjenë në datë saktuar me se na pensionistat kena me pagu dhe dritat, atërën me na kalua, kalle, ka mate, ka atira, atira sa mos jilë për menimin të më qeveria dhe posta shqiptare të akordoj njënë me tjetën që pensionistët shkojnë në kohë, pensionet dhe të i marrin si mas regullave. Aktualisht në teritorin e bashkisë Malësi e Madhe trajtohen me pension pleqyrie rreth 7000 pensionist, ku këto vitet e fundit janë shtuar edhe 36 persona që përfitojnë pension social dhe 81 ushtarak që përfitojnë pension suplementar.